pas vitit 1965, kohë në të cilën u organizua dhe grushti shtetit me ardhje në front të diktatorit Mabuto në Kongo, kur shumë kundështar bashkë me familjet, mes tyre, shumë fëmijë, largohen me ndihmën e kryqit të kuq dhe sistemohen në shtete të tjera, kryesisht në Europë. Janë dy grupe, djem dhe vajza, që nisen nga Afrika me destinacion Shqiprinë. Quhet Urben Masena dhe sot është 61 vjeç. Ka ardhur në Shqipëri kur ishte vetëm 7 vjeç. Urbeni është fëmia e një familje të privilegjuar, madje jati ishte antar i kabinetit të qeverisë deri para ardhjes së regjimit të Mabutos. Ka lindur në një ditë të shenjtë, me 25 dhjetor të vitit 1956. Ai është i vetmi afrikano jugor i ardhur në vitet 60 që nuk u largua asnjëherë nga Shqipëria. U rrit, u arsimua dhe sot punon si mjek reumatolog në Shqipëri, që e konsideron atë dheun e dytë. Nga bashkëtesa me një shtetasë shqiptare në vitin 2001, vjen në jetë një vajzë pa gëzuar me emrin Eden. Pikërisht kjo lumturi do të sillte më pas kalvarin e problemeve pa fund për Masenën, ku pas 4 vitesh bashkëtesë me shtetasën shqiptare, ajo e fundit largohet së bashku me vajzën drejt shtetit grek, duke e braktisur një herë për gjithmonë babain e vajzës. Që nga viti 2008 deri më tani ju jetoni vetëm në këtë shtëpi? Të njëjtë vetëm. Me vajzën keni patur kontakte? Vetëm në fillim, më vonë u shputëm. Sa kohë keni patur kontakte me vajzën? E bie në fillim që në 2010 shiku, vetëm 2-3, pastaj u shputur. Ata si kanë vënë numrin e telefonit tim. Që të merr fëmijën mua. Sa vite ke pa parë vajzën? Po, që në 2010. Dhe sot që në klasë parë. Urbeni prej vitesh kërkon të drejtën gjyqeve për të takuar vajzën e tij, e cila sot është 17 vjeçë dhe i mungon shumë. E kam marrë madhe? Shumë. E kam dashur të fëmijë. Për dhe se edhe është bino që... Se atë kisha. Se fatkesi se ndodhi se jugu fëmija, vëdhish nana, vëdhish në dyrë vezër, e tërë kish, jeta ime u komplikua. Se pata tre vdekje më bas, një kisë fëmijë. Angushëdhimin e kërkon netëve pra nditarit, dhe fotove të cilat edhe pas shumë lutjesh e fjalësh nuk i japin asnjë përgjigje babait, që prej vitesh lutet ta shtrëngoj qoftë edhe një herë të vetmën në krahët e tij. Shiko, vetëm ta shoh ja. Shiko, vetëm ta shoh ja. Sa ku koncentrim fjalë? Ai do që të takoj, vajzën, po pyet për vajzën, thotë që nuk e lejoni ju të takoni, është e vërtetë kjo? Jo, absolutisht. Vajza tani është në vitin që hymi fjalë në vitin e ri që kalon, në vitin që hyn, që nuk ka shumë pa për shqipën që vogla këtu. E hyn në moshën mazorene, një fjalë në moshë të madhe, fjalë moshë 18 vjeçë. Vajza ka pas komunikim me zotrin fjalë. Sa kohë ka pasur? Në fillim fare ku erdhëm këtu. E di tha që e mori telefonit, di tha që ti nuk do më marrish mua telefonit, tha vajza, do të marr unë ty, tha, vetëm mund do të marr ty, ti mos më marr, mos më vizito, unë shkoj në shkollë, tha. Edhe ti nuk e di se kur jam unë, kur nuk jam. E nuk mjaftoi që e bezdisë vazhdimisht, por Mikael u bote tap top edhe i dizë të shokët edhe telefon. Vajza ime është në kujdestarin time, Mikael nga ana e gjykatës shtetërore në Tiranë, gjykata e lartë, ti thon. Është në mbiemrin tim, vajza, figuron në mbiemrin tim, sepse është në kujdestaria te unë. Gjithmonë kujtoj që do regjistrojmë vajzën, jo, është. Kur shkum në gjendje civile për ta regjistruar, zotëria nuk pranoi ta regjistronte, sepse që kemi qenë martuar me letra, me dokumenta, me kërkesh bashkëtim. Vajza ime është 18 vjeç tani, me vitin që vjen hyke 18-ta. Vajza ime bën shkollë. Nuk është rrugë, është me familje. Unë jam e martuar, kam familje, nuk jam në gratë që thot ai. Po, nuk jam në vilën aty. Ju ja keni komunikuar këtë gjë zotrisë? Interpoli grek i ka dhënë përgjigje Interpolit shqiptar. Çfarë kërkon ai? Vajza është veç, i thot zotrisë, nuk dua të filloj komunikime me ty. Nëse unë do të dua si baba, marr vetë telefoni, ka thënë. Mos më shqetësoj, ka dhënë 100 herë. Po unë po kisha probleme me ligjin, nuk do isha sot këtu. Mund të rija një muaj, të dy muaj.